of the sacred pink sheep. Yo, una segunda. Quindi niente, ja nisam vidio sme akcion qëre që të une du na me mirë që kësë ti në garantë që une e mes me që me sa që aj me shpata dhe prapë sensu një pek e myta që që e ka prishi ku veterani luftës që ka met me pluma shumë keq nejse tash jena të lujtë survival që përshin një këtu e kena bu një farë si loj dhome përshin e që tërë se s'ka në boqira e unë e krejnë atë zdi me boqira nejse që të kështë më gjujt nëj në jo nejse pak edhe si janë një e po do që tash e vrejta se unë e vica hinë atë me thonë e kom pozit gatshme se unë e s'luj fort edhe që të më ullë unë e bosi këtu ooo si që përshjet we are under attack edhe unë jam një hard dhe gjys që ooo degit i kush anë mësëm njek një mungu kuuuut e gjys hard dhe jo me një lopë në temë asë dhe një mu e mujt ha dhe lopë a jam me ty ose ke që i këqysa një ha që emes o, ja futa këti mos të mjë bile mjë për që kosh, që pak të pojmë se o, deka zdja që është deka po nejtë o, që u këtim shpe këtë qeni që s'me lëshuin këtë qenë me hongër dikon a ka mo u, ta marim delen hajde qërët ashe marim delen e murëm rë jo shumë marë delen a që e mora prit që hajde të shë marim dele në përshi qështu katastrof ku ha bajt se nështë të ndreshet më bërëm hajde të këshyrim të shë opa kush përna gjurën o ku jes një zutni mamo hajde dele në tem jamu o ku një sirë këta hajde atës këtu dele em mëtë në jo jasuj dele ku ma mytë delen a kanë mytë i këbreti e mytë mirë bravo që është po që fartë mytë mjë ose pas këtë mytë që ju pina dhe që mu se kësë jopën e kanë të menen hajde deli ja që ka vëmë dhe hajde këne që është hajde të është ju pina që shto Qy, a ta është i kom full hard, ta është prishit kumete se, opa, kumete, a gjyta nuj, ha, rrësh aty s'ki malë dhe mbrek, gjyt, po, shqesh aty a dekje për juj, s'po dek që më këshirë kam ata symet, ja putë shumë lak qërë, papo, apëshe që shtu më njëtë të marimonga që u boshi qërë ditë u bon s'kena kur gjohë një herve që të të me këshirë që ajde ja u bojmë skem këta të në ditën punojnë qërë që asë kam bo, ajde ja u bojmë skem krej me që ka bo, me që ka mi marë direkt se a mi, jo që shtu është një farë ki bajnë po se di qysh s'di me që mi marë ma qëto torqës se më duhet, një shpatë më duhet këta kejtë kam punu për që të unë e vi marrë gatë nëjse s'kam që me bohajtë hajtë se i bojmë prapë këta se të fortim gjëbis, asë qaj se më pobi qajtë qëtë që unë e po rritë qëto, si bodyguard për këshirë në spa fraud në e farë majmoni qëtë qëtë paske mu lja kom një ide një uqeqë qështu a i përmërka shumë ko nëjse fotja s'pjo uqeqë me eqë po qa po pojmë na asë që tu s'kësha i është një valë grope po qështu qështu qa kam po qështu sens paska qështu s'ka
kortus, por nën kërkosh dhe qona këna. Oooo, qyri breshka, qatë lira pëshe. Matrix lauzene, malze shtek. Hadi që dilja, hadi breshko, i breshka. Asken dyja, hadi ec, am fal, no, Matrix lauzene, mos fal. Hadi shtyu ti, ju me imrena. Qy, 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 nga hy. E, qashtu, hadi. Qy uje. Prit be kashta i ta marrë me dojnë nuk, a qes, qes kem qiri që shtu. O, sa shumë po merr ka ko, bre. Lash bre me hek, qysh qka qumë ko. Mashta qesh në ruja qve. Hajdo i brer, shkon, shko atje. Që ta qiri edhe këtu. Ik bre, se po të mësë ta shtu, ha, ik, bravo. Metri këtë lozë animal sa shtim. Qe super, veç edhe këtë breshkë tjetër të ashtu nga pak, hajde. Hajde. Ajo dyja e kom punë ma vame jo. Këthe më rëkne ku ku farë breshkë e faqë bajat ku ka. Hajde qashtu, këthe vane, këthe vane. Që ka unë e veka. E ka varë bubona. Qe pëse më shko njera kjellë, se edhe breshkë atë në të lua fëta. Majnë marë bërë. E, cëkne, ku ku. Falë po edhe unë e kom njerë, va. A përshë? Shqiptare ku ka që kjo? Së vishë me dajek, po mërë ka vesh. Prit, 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 prit. Ika një. A një, e, ta fus. Këthe ma një, që që? A e be, më qiti zemra. Që që po më qëtë zemra? A përshë shqiptare, një shimë përshqin ku ka. Ku, ku me dit. Pikajt ka arpi Shqipnis, po më duke ku ka. Nese, hajde ta shtym. Ha, hini gjysa në uj është. Ma, ku, ku e, gjysh ka mja fut. Ne blokojmë që këni, mos me dojnë me. Shty, ani, shty. Jo, nalt, ku, ku, s'po mërë ka vesh. E, alo, se mjë të një me unaj. Hajde, bravo. Po, hinë në rruj që po po mërë për mjë. Ha, qashtë. Matrix Loves Animals. Shumë bukre, morëm edhe një mall. Së punë e mallë kërë njerë. Ha, që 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 që. Mora këse. Ha, muna me qitë pëmën. Ha, që u preshkua, pra. Qisim. Një pëmën qëtu. Qisim edhe qëtu një pëmën qëtu. Në deti. Ku ka ma mirë se një pëmën deti. Ku, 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 qëri se në nëjë. Ku, ku, si turist këmi. Hajde ta marim delim prap. Ava këto, hajde delim. Hajde. Në këshyraj, qka po të me bo me këto delim. Së po më isha me marrë dhe qatë delim tjetër. Prit ta këthejmë, ta marim nëj ljopa nëjse nëse s'ka hajrë për delim. Hajde, mos bjera të, mos bjera të. Qëqy, bashkë qatë neje qaj me. Eskë ne. Aaaa, pre. Qëqy, me esh me delim, ooo. Ma që aty këtë nëjti. O, dirit. Po, unë e s'kom tash kësi tjetër, unë. Pas në një stik, zdi as pikojt e mora. Po, që ka bujmë, në? Në shte me një që i deli, nëse shte se shekër kush. Qyraj ku për më shyra tjetë, ma i moni. Kur që dësë përbojmë? Zbuna sërë mërë që farë t'i suku në dilja këtu. Kukuj i ka me më vroqe e nëse më ka bërë. Shkada u kone e fke e nëse. Hajde t'a shkojnë. Arej pi i dilja. Hajde t'a shkojnë ljopën, ku i kim ljopën. Maaa, aja s'ko ka. Nja ka... Nësë më thuj që nja ka në mytë ljopën. A muna më jetë mytë këta. Që që këpë doku që më ka mytë ljopën. Ha, ore dopë. A më falë zbë në shalë në pip. Bravo! O, hajde ja morim lutin. Qashtu, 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 qashtu. Bravo, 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 e kom myt, e kom myt. Më s'këshërë ti, s'këshërë. Qashtu, më s'këshërë ti. Dash, ma si nuk është delja, veç e qisim një që si këshërë delja, veç sa më do këpilalli. Qepshe? Së njek, qëqyrë po njek, tash i njëti. Aha, ta kom fushë plak.
edhe që të pojim. Këshyri, mu zalli këtu. Ta shkona shtu kejt me ren, me rapi, në artit në do për por. Ku, ku, qëri barishte, ta të përshkojmë dhe i poshtë. I kejt tërë po boj ka që partë, tut në obi tjerit. Kejt këm një oprish. Qa ka një këta mi bu kejt këm një oprish. Nisi, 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 pjau prejke mos, edhe po pritoj me prish. Qa si jëmë që po pritoj me prish, pjau loqësht, pa ma fort. Nisi, nuk është ma fort hiq, po, nisi. You think zombies killed the sacred sheep? E kanë marrë për vesh për diren. Ushi, duna me i migru. Po shkojnë shpejt. Turtle, qa ki lyp këtu? Hëp, ade ndeti. Ndeti. Uj. Hajde, a përnë me ty për mi une, jo nëse e kuptimi. E myta, kushu ka myt mërë? Hajde, shko, qashtu, dhe kjo shqiptare ku ka mëndohet. Una me hongër, rëra, qa kjo mërë? Shkurin të farës për do kër njërë të shka për njëse, hajde që përnë një mërë. Kjo ala që të kuka. Ajde jo prishim krevetat edhe. Jo prisha krevetat. Kom i buo bulli, kom i buo bulli. Oh, sorry, sorry, it was a mistake. No, I didn't mean to do that. Më falj, po du nam i buo bulli njështë jenë ambiti. Të këshim që po boj. Qysh s'ka emotes në Minecraft? No, unë jesë qaj. Jo, kur gjo që këtë delin, këtë farë tërto, adesh, të shpia. U të ashti ngru, ta marrë mu në shpil, së tua i hangë kjo zambit. Ajde, ec. Së po merë ka vesh. Ja, kjo vesh e rusisu, se shë, nëse dhe qështu, se kjo vesh së shtë kjo. Së pëzë e ka marrë në qyre, e, sa 2-4 ora. Po të pëso u o burë. Së merë ka vesh. Ajde, ec. Nuj. Të shpia. Ec. Qashtu. Noj, nëse më hajde një më në më këtu. Ma hej. Tja po të me të një ta qau pune jote. Ta po të shpilo. Qashtu ta blokajo në këtu. Qa përshe. Gjini i do kafsh. Të këshyrim edhe. A kim, a mune me bona i sen. Pashdojnë. Kjo video besoj që në ashtë një 20 minuta e bojnë, nëse s'kem që nga bojnë dhe përfundojnë. A herë, po, s'po shqo, hajde po kësej. Bojnë qështu, op, piu, hajde po shkojnë po shpejnë. Jo, për t'i lo arm dikon, se me kume dita ka atje. Dhe nëse des, des për në mafer. A, jem t'i marë prapë se më shumë mafer. A, një gjenë, a, një buta. Se pi gjuje dhe unë e ka. Ti, vallaj, këmë t'a vutë shumë plak. Ik, largohu thash. Baju! Shkoj që atje poshë zotin. Pra, u kësim shok të këshyrim tash. Të këshë mund me bo nga me briti sa të bo dita dhe mja u prish krevetat. Edhe me ne ku shkoj natën, ku e në krevetat, edhe unë i iki diga. Me mujt me gjithë një kështu me bo ko, me gjithë një anije me ma bo dikush. A, super i shkoj. Sholë van drap, a qërë paska dekaj, super. Sholë van, hajde dhe më po flerë. Presim në shta bo dita. Wow, someone killed this sacred pink sheep. Jo, nëse kom më. Who killed the pink sheep? Qe po t'allu krevetin, ku i e gërku kë? I Slovenisë është që kështë. Qere në Slovenisë e paska. A, për majnë mu. Shok e kështë më përfundu video në qëtu, ma se s'po ka anaj sen me bo. Video në tjetër du të me bo di shka ma interesantës. Kështu që fajmë dirit që keni këshyrë video, pasarani.
Like, share, comment, subscribe, follow on Instagram Terapi Matrix edhe shimi shumë shpejt me ma shumë video gaming tutorials ose diçka të tillë.